Përshëndetje shikues të ekranit të televizionit të UTA, mbërritëm në emisionin ku jemi këtu së bashku, çdo mbrëmje përpara se të bëjmë iftar. Njëherë si fillim ju themi agjerim të lehtë, edhe pse çast në çast afrohet koha dhe do përfundojmë agjerimin. Ne çdo emision së bashku, në çdo takim që kemi në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, kemi figura të ndryshme nga bota islamit, ku flasim mbi tema të larmishme, ku na afrojnë më tepër me botën e islamit, na afrojnë më tepër me vetë Allahun dhe bëhemi më të ndërgjegjshëm. Ne në këtë pjesë të emisionit, në këtë emision, të ftuar në këtë pjesë të emisionit, kemi magjistër të shkencave islame, Nadir Efendi Bajraktari. Përshëndetje dhe mirë se vine. Përshëndetje, mirë se gjejmë. Ne kemi tema të ndryshme në këto emisione që bëjmë sa i përket muajit të shenjtë të Ramazanit, dhe një ndër tema që kemi përzgjedhur është relacioni që duhet kemi me komshiun më të afërmin. Si do t'ja fillojmë kësaj temës bashku? Temë e qelluar shumë, e posaçërisht në muajin e bekuar të Ramazanit, duhet që muslimani të reflektojë, fillimisht nga familja e vet, e patjetër nga komshiu, sepse është personi më i afërt drejt pas familjes, është komshiu. Edhe sjellja e besimtarit ndaj komshiut duhet të jetë aq e mirë dhe aq e bukur që ai të jetë krenar. Kjo ka për komshi, edhe besimtari me sjelljet e veta ose i afron njerëzit ose i largon. E duke nis patjetër nga familja dhe nga komshiu. E tema që është të qelluar thash, sepse në muajin e bekuar të Ramazanit ne duhet jemi përveç agjerimit që mbajmë, ne duhet jemi përmes sjelljeve tona shëmbëltyr që edhe të tjerët shikojnë tek ne atë bukurinë e islamit, shikojnë tek ne bukurinë dhe kënaqësitë që na ofron muaji i bekuar i Ramazanit. Sa mendoni, me qenë se jemi edhe në këtë muaj që arrin vetë Ramazanit ata ngjall këtë afërmitet mes gjithëve? Padyshim që arrin, sepse agjerimi përveç largimit nga haja dhe pija, padyshim që largohemi edhe nga shumë punë dhe veprime dhe fjalë të ndaluara, jemi më të matur si persona, edhe në momente që jemi agjerueshëm. Si në këto momente, besimtari bën më shumë kujdes se sa jashtë agjerimit, se sa jashtë muajit të bekuar të Ramazanit. Është pak më i kujdesshëm, sepse e ndjen veten 24 orë në adhurim. Edhe kur je në 24 orë në adhurim, kjo bën që të reflektojmë shumë mirë tek ta afërmit tanë, tek ata të cilët na duan që të na shohin çdo ditë më shumë. Edhe i tillë duhet të jetë relata, domethënë, e nisë me familjen, vazhdo me komshiun. Tani, po t'i ndalemi pak urdhërave hyjnore, të cilat Zoti xhallahu na i jep lidhur me Islamin, lidhur me agjerimin, por edhe në përgjithësi, lidhur me atë që të punojmë punë të mira dhe të ndalim nga punët e këqija, edhe ka shumë me qindra ajete të cilat na flasin në këtë drejtim. Nëse do duhet që ta përcaktojmë një ajet i cili doje përfaqësoj Kur'anin famlar apo urdhrat e Zotit, është ajeti që shpesh herë imamët e citojnë nga Hudbja, e cili tingëllon pra inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wal ita'i dhil qurba. Ajeti që në gjuhën shqipe pra do të thotë vërtet Zoti, Allahu urdhëron për drejtësi, për bamirësi edhe për mirësjellje ndaj të afërmve, ndaj komshiut pra. Ky ajet që urdhëri, domethënë na prin që drejtësinë, të jemi të drejtë fillimisht me komshiun, të ketë drejtësi, dhe mos t'i bëjmë asnjëherë pa drejtësi. Edhe në aty ku ka drejtësi, ka bereqet, aty ku ka drejtësi, ka harmoni, aty ku ka drejtësi, domethënë çdo gjë ecë edhe në përparim për të mirë. Edhe komshia është më i dashur për ty, edhe ti je më i dashur për komshin, sa kemi të parën drejtësinë, e dyta bamirësinë. E kemi urdhër. Ne po i nisim nga komshiu, por kjo është e përgjithshme ndaj gjithë besimtarët. Domethënë duhet bëjmë kujdes në gjithë njerëzit që të jemi bamirës. Por fillimisht është suneti i pejgamberit alayhis salatu wasalam që ta nisim nga komshiu. Prandaj është përmend pra bamirësia ndaj të afërmve. Duke ne nisim me të afërmit, më pas shkojmë edhe tek tjerët me bamirësi. Ndaj duhet të jemi bamirës. Dhe besimtari edhe jashtë Ramazanit, por posaçërisht muajin e bekuar Ramazanit e vlerëson për bamirësi. Edhe ka qenë nga cilësitë më të dalluara të profetit alayhis salatu wasalam që thojnë shokët e tij të dashur, thojnë sahabët pra,
që nuk ka pas njeri më bujar edhe më bamirës se sa profeti Muhammed a.s. Në muajin e bekuar Ramazanit. Edhe kjo na nxit për bamirësia edhe mirësjellja thot në raport me komshin, me të afërmit. Mirësjellja e tham drejtësinë në rregull, e tham bamirësinë, mirësjellja tani cila është kjo mirësjellja? Mirësjellja çdo herë që ai ka nevojë diçka, të jemi afër ne. Të jemi të sjellshëm në çdo lloj aspektit me komshin ton, të reflektojmë Islamin ashtu siç po na urdhëron Zoti. Edhe në moment që plotësojmë këtë ajet me këto urdhra kaq të detajuara e që përfshihet i gjithë Islami pothuajse brenda tyre, sepse për me dashur me keni drejt, duhet të jesh i drejtë me Zotin, me të gjithë tjerët. Për me dashur me këmbë bamirës, të gjithë do bëhesh edhe ti dashur për ata, edhe ata do të bëhen të dashur për ty, edhe sjellja e mirë. Se çdo herë nëse dikujt larg shkojmë dhe i bëjmë ndonjë bamirësi, qoftë ai i larg, qoftë ai shok i ngushtë, sa do të jetë i ngushtë, në moment që ai e shikon që nuk e kam unë raportin e mirë me familjen time, apo ankohet komshiu im, tek unë që nuk jam aq i mirë sa duhet, ai do thot, do i vej një dyshim. Po do thot ky përderisa nuk është i mirë, thot me të afërmit e tij, si mund të jetë me mua? Edhe ndaj është urdhër që të nisim nga komshia me bamirësinë tonë, edhe ta vazhdojmë atë edhe tek njerëzit e tjerë. Si ishte raporti i vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur flasim për jetën e tij, është shëmbëltyra dhe ajeti i gjallë për gjithë njerëzit, sepse shëmbëltyra më e mirë për mirësjelljen edhe për moralin e mirë ishte profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, i cili edhe në cilësitë e veta kur e citoi për çfarë ka ardhur, si ka ardhur, ndër cilësitë e theksuara kishte pra moralin e mirë, sjelljen e mirë. Si thot, inna ma buistu liutammima makarim al-ahlak. Vërtet thot Muhamedi alayhi salatu wasalam, unë dërgoha si profet për çfarë? Cili është qëllimi i Islamit, cili është qëllimi i profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, thot, për ta plotësuar moralin e mirë. Për të na treguar se si është perfeksioni në sjelljet e mira. E padyshim që nuk e nis nga ndaj komshisë. Edhe tani në një rast me që pejgamberi ishte shumë i mirë me komshit. Tregohet një rast biles edhe me përkatësitë e tjera fetare, qoftë krishterë, qoftë jehudi. Në moment që dikush është smur, posaçërisht nga komshitë e tij, profeti ka shkuar, edhe pse ai ishte përkatësisë tjetër fetare. Ka shkuar te ai me peshqesh me një dhuratë pra, për ta shikuar se kur është i smur, besimtari e ka një sunet edhe si një urdhër që të shkojë që ta vizitojë të smurin. Aq më shumë pra kur ai është komshiu i tij. Edhe shkon profeti edhe i viziton. Ai i habitet, ka morali thot, unë asnjëherë thot, as nuk e kam dashur, as s'kam shkuar te profeti, as s'e kam përkrah në atë mesazhin që po përçonte ai, se ky ishte musliman, ai nuk ishte musliman, po përsëri thot ka shkuar dhe morali i tij aq i lartë dhe aq i bukur, me sjelljen e tij plot butësi, shumë zemra i ka pushtuar. Me sjellje pra, se sjellja është ajo më së shumti i cili ndikon te njerëzit, i cili ose na i afron të tjerët që të lakmojnë, që të kënaqen, të lakmojnë Islamin, të lakmojnë muajin e bekuar të Ramazanit, se si janë muslimanët në këtë muaj. Ta lakmojnë. Edhe kjo thot sjellja ishte shumë e bukur ndaj meje thot, saqë thuhet që në vazhdim të jetës së tij u bë shkak edhe sebeb morali aq i mirë i profetit që personi ta pranonte Islamin më pas dhe të bëjë musliman. Nga sjellja e bukur e mirë. Nuk i thirri çdo herë me fjalë pra, por i thirrin në Islam edhe i thirrin këtë fe të paqes me sjelljet e tija të mira. Po të shkojmë pak nga disa shembuj konkret të sjelljes ndaj komshisë, ndaj të afërmit. Çfarë shembuj kemi që janë cituar edhe në librin e shenjtë Kuranit? Kurani famlart kur na përmend pra lidhur me mirësjelljen ndaj prindërve, edhe ndaj vasjetit që i ka lënë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, thot ndër dietarët e medhebit Hanefi pra Ebu Hanife, Imamul A'zam është përmendur sikur imam i madh, aq shumë ka pas dituri thot, kom lexuar aq shumë lidhur me respektin edhe mirësjelljen ndaj komshisë, edhe profeti në rastin tjetër thot kur më vinte meleku, engjëlli Xhibril që të më vinte shpallje, kur ishte në pyetje komshiu, edhe relata e mirë me të, aq shumë thot më urdhëroi për moralin e mirë dhe sjelljen e mirë ndaj tij, saqë mendova
që do të trashëgoj pasurinë time, që do të trashëgoj nga trashëgimia ime komshiu. Aq shumë, sikur ishte i afruari i gjakut, aq më rëndësi është pra relata mes komshiut. Është një rast interesant kur përmendet lidhur me komshiun, sepse sado që fliste Muhamedi alayhis salatu wassalam, sahabët e ndëgjonin. Edhe një herë shfaqen merak. Edhe i thanë, ja Rasulullah, o i dërguar i Zotit, a na tregon kush të jetë komshi me ty në xhenet? Para kohës se gjithë kishin atë merakun se kush do jetë më afër profetit. Edhe sa ishin në dunja, kishin atë afërsi. Por bëni merak kush do jetë me ty më afër në xhenet, kush do jetë komshiu yt në xhenet. Dhe profeti alayhis salatu wassalam buzëqeshi edhe tha, komshit e mi, thot, në xhenet do jenë ata persona të cilët janë me karakter të mirë, me karakter të lehtë, në fjalim, në muhabet janë të lehtë, bëjnë kujdes që të mos e rëndojnë dikë. Kjo ishte e para cilësi që e dha. Më pas tha, komshit të mi, tha, do të jenë ata të cilët zemrat e tyre janë sikur zemrat e zogjve. Edhe sahabët u habitën kur ndëgjonin këtë fjalë, çfarë krahasimi po jep profeti alayhis salatu wassalam, po edhe sot apo shikuesit mund habiten në momente dhe thonë çfarë krahasimi me zemër zogu, si zogj t'jen. Tani po të shikojmë pak natyrshmërinë e zogjve, se çfarë cilësish, me çfarë cilësish janë mbeshur ata. Zogjet kanë cilësinë e parë, kur themi zemër zogu, paraftyrojmë që është zemër në ka shumë të vogël, është i ndjeshëm, është i butë. Personi pra do të ketë këto cilësi, që të jetë i ndjeshëm, që të jetë person i butë, që të jetë i lehtë në muhabet, edhe të ngjaj zogut me këtë sifat e para. Edhe kur ai person që është i ndjeshëm bën kujdes që të mos e rëndoj tjetrin. Meqë e din që edhe vetë rëndon, e profeti si ka thënë, atë që nuk doni t'ua bëj dikush, mos ja bëni as ju dikujt. Edhe këtu përmes kësaj, përmes këtij shembulli, profeti alayhis salatu wassalam që tha, si zemra e zogut i përfshin shumë gjëra më shumë se sa tjerat. Se profeti kur ka folë me pak fjalë ka thënë shumë. Edhe ne kemi nevojë sot që ti zbërthejmë hadithet e profetit alayhis salatu wassalam, që ti kuptojmë mirë ato, sepse mesazhet të forta dhe madhështore përçojnë. Tani kanë thënë dietarët bashkëkohor po flasin, duke komentuar këtë hadith, kanë thënë e ke parë thot zogu, kur vjen thot, edhe kur ulet diku thot, ulet me aq lehtësi se as degën nuk e dëmton. Aq është i lehtë që as degën nuk e dëmton thot. Edhe në momentet aty ku ka zogj thot, ose do ndëgjosh muhabet të bukur, pra cicerimat e tyre, muhabet i këndshëm, ose heshtje. Përsëri ndërlidhemi me hadithin tjetër profetit që thot, fol mirë ose hesht. Besimtari i tillë duhet të jetë ose të flas mirë, ose e shef që ajo që do thot nuk është e dobishme, më mirë mos e thuaj. Nëse e shikoj që do rëndosh dikë, që tham, i ndjeshëm me qenë, ndoshta muhabeti im mund ta rëndoj dikë. E posaçërisht, tani kur jemi në Ramazan, do të bëjmë kujdes për muhabetet, se të mos e rëndojmë dikë. Aq më pak komshiun, aq më pak të afërmit, përgjithshme. Tjetër që kanë thënë, edhe kur ngrihet, ka thënë, nga një vend, zogu përsëri thot me aq lehtësi që ti nuk e vren që u ngrit. Kur u largua thot me aq lehtësi. Po përsëri zogjve edhe kur po ti dëmtosh apo po ti vërsulësh zogut, ai nuk ta kthen. Largohet më një herë edhe nuk merret shumë me ty. I tillë duhet të jetë përsëri besimtari. Domethënë edhe nëse ofendon dikush, nëse e shan, çfarë ka thënë profeti? Nëse dikush ka thënë e shan besimtarin, apo ofendon, le të thotë unë jam njeri që agjëroj. Më pas vazhdon hadithi, pasha duart në të cilit është shpirti i Muhamedit, era gojës së agjëruesit është më e këndshme tek Allahu se sa era e parfumit. Por ka thënë, tregoj se i agjërueshëm. Mos e ofendo, edhe nëse të ka ofenduar, tregoj jam agjërueshëm. Muftiu i Shkodrës po na tregonte një shembull dhe tha duhet të thotë besimtari tha 2 herë jam agjërueshëm. Përse tha një herë i thot personit që ka përballë, që ndoshta ka ofenduar, e ka rënduar me ndonjë muhabet, edhe një herë i thot vetes jam agjërueshëm. T'ia kujtosh vetvetes se unë jam duke agjëruar. Unë duhet t'ia kthej me të njëjtin monell, sepse rëndoj. Edhe për ta përfunduar shembullin dhe komentimin e hadithit, që po thotë se Zoti ka thënë pra kur të kthehet dhe të largohet, sado që ke ofenduar, Zoti thotë, a ke pa ndonjëherë thotë që dikush i sulmon Zotit e ata ti kthehen, ti vërsulen,
ti vinë me ushtri që ta sulmonat asnjëherë thot. I tillë thot duhet jetë besimtar. Edhe nëse ka sulmuar dikush thot, ta di formën më të bukur e posaçërisht ta në Ramazan që t'u tregojmë njerëzve që jemi agjërueshëm, jemi persona të cilët i duam të mirën të përgjithshme, edhe jemi persona të cilët më së parit të mirën duhet na duajnë. Komshiu që të jetë reflektimi i bukur i i agjërimit dhe i Ramazanit që të jetë më i pranueshëm për ne. Cila do t'jenë disa nga aktet, me qenë se jemi dhe në këtë muaj të shenjtë, cila do t'jenë disa nga aktet që na afrojnë më tepër me të afërmit, me komshiun, me rreti? Pa dyshim që muajin e bekuar Ramazanit ka shumë shkaqe të cilat ndoshta do i përmendin edhe imam të tjerë, po ti citojmë disa të cilat na afrojnë me komshiun. Muajin e bekuar Ramazanit është bamirësia, padyshim. Bamirësia e përgjithshme, por edhe sadakas. Do të ndihmosh me diçka që ka nevojë. Komshiu yt i afërm yt, ti ndihmosh. E ka nevojën, ja ndihmon, ja shtrin dorën e nevojës. E ka ndonjëherë nevojën edhe për këshillim, për ta këshilluar me diçka, e këshillon edhe aty. Përsëri çfarë ka nevojë tjetër që ta nxis më shumë afërmitetin mes komshit, ka nevojë ndonjëherë edhe për ndonjë darkë të përbashkët. Posaçërisht tani darkët kur i kemi iftarit, që janë gëzimet tona, tani pse jo ndonjë iftari përbashkët? Se janë veprime dhe të cilat e nxisin edhe shtojnë dashurinë mes të afërmëve, edhe shtojnë dashurinë e përgjithshme. Këto na ndikojnë, domethënë janë dita detaje të vogla, por janë shumë të mira. Por duhet ndalem edhe te një çfarë të mos veprojmë. Përveç kësaj që duhet veprojmë, domethënë duhet bëjmë kujdes edhe çfarë të mos veprojmë. Cila është mos veprojmë me komshiun, raport me komshiun duhet bëjmë kujdes pra që nëse ndihmon dikë, posaçërisht komshin flet, mos të bëhemi nga ata të cilët do ja përmendim të mirën apo bamirësinë që kemi bërë. Sepse kjo është e përgjithshme, por në Ramazan, posaçërisht duhet të reflektojmë sa më shumë të bëhemi musliman siç na do Zoti. Se në Ramazan ne jemi ata të cilët më së shumti e praktikojmë hadithin edhe urdhrin e parë që u dha profeti Muhammed banorëve të Medinës kur erdhi si musafir tek ata. Cili është hadithi që tha: "Efshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhuluna al jannata bis salam." Është hadithi që ndryshe citohet edhe hadithi i selamit, hadithi i paqes. Si e definon profeti? Efshu salam, përshëndetuni me selam, thot. Pra, të mos na kaloj dita e Ramazanit pa e përshëndetur komshinë tonë, të afërmit tonë, kudo që i përshëndeti me selam, i shtojmë selamet, sepse jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, i shtojmë selamet, pra efshu salam, wa at'imu at'am, edhe jepni ushqim. Jepni ushqim, ndani ushqim me tjetrit, se shtohet bereqeti përmes ndarjes së ushqimit me tjetrin. O sallu bil layli wan nasu niyam. Përsëri edhe këtë e kemi në Ramazan. Faluni thot natën kur njerëzit flejnë. Muslimanët edhe në muajin e bekuar Ramazanit, domethënë kur themi falen natën, tani kemi disa namaz nate. Namazi natës është ai që ne veçuron, është Ramazanit që e zbukuron është teravih. Namazi teravive ku njerëzit ndoshta të tjerë janë larg, por muslimanët falen natën. Falen nga fundi i Ramazanit, më pas kemi edhe 10 netëshin të artë, ku zbukurohet shpeshherë me namazin e natës. Por përsëri edhe namazi sabahut është errësirë dhe është natë, ku tjerë ndoshta shumica e tyre flejnë. Edhe në hadith kështu përshkruhet: "Sallu bil layli wan nasu niyam." Faluni natën kur njerëzit, wan nasu niyam, kur njerëzit të tjerë flejnë, ju faleni. Tadkhuluna al jannata bis salam, që të hyni në xhenet me selam, me paqe. Këto janë cilësitë të cilat në Ramazan po i zbukurojmë shumë. Ramazani domethënë me këto të cilat ajo që e nisën fillim që duhet bëjmë kujdes është pjesa që të mos e përmendim atë e që këtë na bën vërejtje edhe Zoti në Kur'anin famlar. Te Surja Al-Baqara ku thot pra qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Se në Ramazan e thamë është e veçuar shumë bamirësia, po që duhet bëjmë kujdes pak edhe përmes lavdatave, përmes lavdatave që të mos lavdrohemi as para njerëzve, po as para publikut përgjithshëm, sepse sot janë rrjetet sociale. Sot me një foto që ke ndihmuar dikujt, ndoshta dikën e prek, dikush është i ndjeshëm. Të bëjmë kujdes që të mos e prishim sadekan përmes saj. Se sadaka është çdo lloj lemoshe quhet sadaka. E këtu po thuhet pra qaulun ma'rufun, një fjalë e marifetshme, një fjalë e urtë, një fjalë e bukur, e mirë që mund t'ja japësh dikujt, është më mirë se sa sadakaja. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun, edhe mëshirshme. Si e mëshirshme, ti thuash, mashallah, mirë je. Mashallah, i bukur po dukesh sot. Ti japin komplimente njëri tjetrit sot. Sepse komplimentet sot kemi nevojë për dashuri.
Ma besoj kemi nevojë më shumë se sa kurrë për dashuri. Ka nevojë njerëzit sepse jemi bërë me fiksime. Jemi bërë me fiksime, ka nevojë dikush që ti thuash, po dukesh mirë sot. Se kjo është kaulun ma'rufun, wa maghfiratun, edhe mëshirshme. Kjo është më e mirë thot. Khairun min sadaqatin yadwa'u hadha. Është më hajër thot se sa një sadaka të cila përcjellet me lavdata, përcjellet me fjalë të ndryshme. Se thot unë i kam ndihmuar këtij, filan njerëzve kam ndihmuar, kaq familje kam ndihmuar. Ja, mos jemi te kjo. Ndihma më e bukur është ndihma e fshehtë. Edhe pse ndonjëherë mund të bëhet edhe si për t'i stimuluar të tjerët, për ndihmuar mund të bëhet edhe ajo, por ne kur bëjmë kështu mos ta bëjmë për lavdrat, por ta bëjmë pra në mënyrën që të jetë më e tamam. Ajo pjesa e posaçërisht, kur jemi në temën e komshiut, pra posaçërisht me ta afërmit të ruajmë ato relata që të jetë më e mira. Ti ruajmë pra relatat që mos e prishim sadekan tonë, mos e prishim bamirësinë tonë me lavdata me tilla, sepse jemi në muajin e bukur Ramazanit, edhe duam që të jemi të zbukurohemi me moralin tonë, të zbukurohemi me fjalët e bukura, që thashë dhe thëmë njëri tjetër, kemi nevojë për dashurinë të cilët duhet të përçojmë përmes këtij muaji të bekuar të Ramazanit dhe përmes sjelljes tona të mira. Në arsyetimin e shumë që dëgjojmë kohëve të fundit, pse këto relata janë jo shuar, por janë larguar pak, gjithmonë gjejmë të njëjtën përgjigje, rrjetet sociale, telefonat. Si e shikon feja islame këtë? Cila do të ishte një sy nga ana islame? Interesante është, duhet t'i qasemi kohës në të cilën jetojmë. Duhet të bëhemi realist. Nuk duhet të flasim vetëm gjërat të cilat kanë kaluar. Nuk duhet të bëjmë krahasime të kohërave si kanë jetuar atëherë të jetojmë në njëjtën formë edhe sot. Jo, sot duhet ndonjë përgjigje kur japim edhe ne si imam, duhet bëjmë kujdes që me cilin popull kemi të bëjmë, me cilat rrethana kemi të bëjmë, fjalët të cilët ndoshta më përpara e kanë thënë shumë lehtë, sot duhet bëjmë pak më kujdes te fjalët, sepse fjala jonë sot përçohet ndoshta në gjysmën e botës. Sot rrjetet sociale kanë bërë një vrull të aq shumt që çdo gjë që thuhet pothuajse më parë e ndëgjon dikush që është larg se sa i afër jot. Edhe tani, përmes rrjeteve sociale kanë të mirat e veta. Rrjetet sociale që të mund të aktivizohemi ne si musliman, duhet të aktivizohemi rrjetet sociale. Duhet të jemi aktiv. Pse themi duhet të jemi aktiv? Se njerëzit sot konsumojnë shumë rrjetet sociale. Po e them konsumojmë realitetin sikur ushqimin. Se konsumon ti. E si tha profeti për agjërimin? Ai i cili nuk e lën fjalën edhe veprimin e keq, s'ka nevojë Zoti për agjërimin e tij. Por si tha, kjo është një lloj konsumimi. Do të hall dhe pitha, le të ham, le të pim, s'ka nevojë Zoti për atë agjërim. Agjërimi jon duhet të jetë edhe nga rrjetet sociale, nga gjërat negative, kurse tu afrohemi gjëra pozitive. Të jemi nga ata të cilët përçojnë mesazhe përmes rrjeteve sociale. Ke qenë në ndonjë aktivitet bukur, ke qenë ndonjë namaz teravie, ke qenë diku ta ndash me shokët, apo ti thua a shkojmë sot namaz teravie, edhe ta ndash këto me rrjetet sociale. Nëse rrjetet sociale e shohim ndonjë namaz të bukur, ndonjë shoqëri të bukur, ku jeni shoqëruar, i ndjejmë ndonjëherë edhe ti ndajmë me shoqërinë, ti ndajmë pse jo edhe në rrjetet sociale ti ndajmë mbresat edhe kënaqësitë që i kemi përjetuar në muajin e bekuar Ramazanit. Në disa nga netet pse jo, ke përjetuar kënaqësi apo shpërndajmë fotot edhe pse disa thojnë jo të mos i shpërndajmë ushqimet, në rregull, nuk është poenta vetëm shpërndash ushqimin, është poenta që të shpërndash atë aromën e këndshme edhe ndjesinë e bukur që keni kaluar në ndonjë iftar. Të shpërndajmë fotot e tilla, tu tregojmë njerëzve që të tillë jemi ne. Që ti tregojmë botës që muslimanët në Ramazan janë shumë më të bashkuar. Muslimanët në Ramazan përçojnë shumë më shumë dashuri. Muslimanët në Ramazan, edhe pse ndoshta dikush tjetër ndoshta mund të mendojnë që janë agjërueshëm, janë më të lodhur. Jo, tregohemi ne, siç po tregojmë për momentin, që jemi shumë më aktiv, që jemi shumë më të lumtur, që na bën agjërimi më të lumtur, na bën njerëz më të mirë, na bën njerëz më të mirë me familjen, me bashkëshortin, me vllajin, me motrën, me komshiun, të jemi shumë më të mirë. Edhe këto ndikojnë përmes rrjeteve sociale. E kanë një fuqi të madhe, rrjetet sociale sot. Kanë një fuqi të madhe. Tani më duket ndoshta sikur po bën ndonjë reklam, por edhe unë jam qasur në rrjetet sociale që në vitet e para studentore. Edhe s'kam dashur që të performoj drejt për drejt nga profili im personal, por kam përzgjedhur një mënyrë që të bëj
davet apo thirrje islame apo të thras njerëzit në forma të ndryshme përmes një faqe islame, të cilën kam hapur si ide imja, që të përçoj sepse isha nga ata të cilët çdo herë kërkonim, po edhe doja t'i ndaja gjërat e bukura me tjerët. E kam si me merak, pak jam kështu i qasur në rrjetet sociale dhe kam qejf që t'i ndaj gjërat e bukura, qofshin ato ajete, qofshin hadithe, qofshin fjalë të bukura, qofshin ndonjë video e lezetshme e bukur që mund ta ndash me ta, edhe merrti si ide. E hapa faqen edhe aty po postoja gjëra islame, ajete, hadithe, sepse unë nuk është që çdo herë duhet drejt për drejt t'i ndalosh personat apo të thuash në ligjërat do vish nesër, do ish mbas nesër, ka ligjërat në Tulqin, ka ligjërat në Tiranë, ka ligjërat po bie fjala në vende të ndryshme, s'mund t'i thrasësh çdo herë. Por përmes rrjeteve sociale, jeta sot është bërë aq virale saqë çdo herë shikohet. Edhe ti me përçimin tënd që përçon mesazhet në rrjetet sociale, bëhesh sebeb dhe shkak që dikush ndoshta edhe të udhëzohet, që dikush të lexojë ndonjë fjalë të mirë që t'ja zbukuroj ditën. Ma besoni, më ka thënë njerëzit nga faqja ime, ka thënë, ma ke zbukuruar sot ditën me atë që postove. Se postim i shkurt i bukur, por ma ke zbukuruar sot ditën. Edhe unë kom hap një faqe të tillë, kur erdha te emërtimi i faqes, po mendoja si t'ja vej emrin, që të mos duket as sikur vetëm faqe fetare. Le të duket thash si një faqe e përgjithshme, si një faqe morale e përgjithshme, sepse aty nuk postoj vetëm gjëra fetare. Postoj edhe fjalë të urta, postoj fjalë të bukura, postoj video të ndryshme që kanë përçuar mesazh të bukur, e thash si ta emërtoj, emërtova me një emër që ndoshta në shqip çdo herë nuk e din të gjithë. Emërtova me emrin Xhennetan, që kalon tek surja në Kur'an, në fakt kaluat thot "Omen akhafa maqama rabbih Xhennetan", ai i cili e ka frikë thot vendin e Zotit, se Zoti çdo herë ka parimor. Për të Zotin vend parë, të gjitha tjerat, si thot ajo fjala e bukur thot vendosë Zotin në rrallë të parë, thot asnjëherë s'do ngelesh i fundit. Edhe te ne në jetën tonë do ta vendosim Zotin të parin. Tjerat vendosin. Edhe më pas thot kush e bën këtë veprim thot i ka 2 xhenete. Si kanë thënë po një xhenet e dim ne. Gjithë shumica e ditë që një xhenet ekziston. Edhe ai është në të ardhmen. Por në fakt ka xhenete në këtë botë. Cili është xheneti i kësaj bote? Xheneti i kësaj bote është në momentin që ku ti ndihesh i lumtur, kur ti ndjen kënaqësi, kur ti ndjen paqe brenda vetes, e ke gjetë paqen brenda vetes, ajo është xhenet për ty. Ndonjëherë xhenet bëhet bashortja, ndonjëherë xhenet bëhet shoku i mirë, shoqja e mirë. Pse xhenet? Në kuptimin që kënaqesh. Si ka thënë xheneti, profeti kur e përshkruan xhenetin, me që ta lidhim që ka në këtë botë, në këtë dunja. Si ka thënë, xheneti është në këmbët e nënës. Çfarë do të thotë? Xheneti thotë është aty. Në respektin e nënës, në respektin e babës, në respektin e kumshiut. E gjejmë atë xhenetin, se respektin që tregon ndaj tyre të kënaq. Edhe kur e emërtova këtë xhenetan, më pas shumëve u pëlqej kjo. Por nga aspekti i citimit, domethënë u bë shumë virale. Edhe unë vazhdova, edhe vazhdoj akoma që të përçoj mesazhin në të drejtim, edhe i thras, edhe rinin ton që të përçojnë mesazhe përmes rrjeteve sociale, le të bëhen ato virale në Ramazan, pse jo, siç e thash më përpara, të postojmë gjëra të bukura, të ndajmë me njerëzit e ndjesit tona, kënaqësit tona, sepse këto na çojnë drejt një bamirësie edhe në këtë botë, edhe drejt një kënaqësie në këtë botë, po edhe në botën tjetër që të përfitojmë, na bëhet xhenet kjo botë, edhe inshallah të vazhdojmë edhe xhenetet e amshueshme të Zotit xhaleshano. Sa mendoni që rrjetet sociale përveç se i përmendet të dy si ndikimet nga të dy anët, pozitive dhe negative, mendoni që viteve të fundit ka ndikuar pozitivisht edhe në afrimin e rinisë më tepër me Islamin? Po, ti jemi realist, shumë ka ndikuar, sepse më përpara nuk është folur kaq shumë për Islamin. Edhe kushdo që përdor rrjetet sociale, sot mund të them me plot bindje që temat më të përfolura në rrjetet sociale janë tema islame. Ti jemi realist. Më shumë të përflitet për temat islame. Edhe më shumë të që kanë nevojë sot njerëzit të rinj posaçërisht, ma besoni që është ligjërata, janë gjërat fetare, është tema më aktuale, temat fetare. Se i nxisin njerëzit sepse nuk gjejnë rahati, duhen gjejnë diku rahatin. Në moment që e gjen rahatin diku, ajo është kënaqësia jote. Kënaqësia jote, po dhe tjerëve. Në moment që ti shpërndan video të ndryshme, edhe u bë aq shumë virale kjo, përpara se të kaloj pra tek bamirësitë ndryshme që bëhen përmes rrjeteve sociale dhe të mira që i ka rrjetet sociale, do ndalen vetëm pak
nga çfarë duhet bëjmë kujdes në rrjetet sociale, posaçërisht në Ramazan pra, të mundohemi që të distancohemi pak nga rrjetet sociale. Të mos i konsumojmë edhe të mos i përdorim aq shumë rrjetet sociale sa që kemi përdorur deri tani. Përse përveç të mirave që kanë, tham, sot është shumë virale që shikojmë foto të ndryshme, shikojmë video të ndryshme, të cilat dalin shumë lehtë përmes Reels, qoftë në Instagram, qoftë në TikTok, qoftë në YouTube, ka vrull në çdo aspekt. Edhe tani besimtarët ndoshta mund të adopsojnë pak agjërimin këto video të pakontrolluara. Por të bëj kujdes, por gjithsesi, siç e thash, jo të shmangemi komplet, se nëse shmangemi ne, do i lëm vend vetëm të keqe që të promovohet. Ne duhet jemi ata që do promovojmë, por nuk duhet të jemi vetëm konsumator, duhet të jemi ne prodhues pak, që ne t'u ofrojmë njerëzve, siç e përmend rastin tim që unë jam prodhues, duhet të prodhoj diçka, duhet t'i ofroj dikujt diçka, jo vetëm të marr gatshme gjërat. Edhe ne të prodhojmë diçka në atë aspekt që ti shpërndajmë sa më shumë gjërat. Do ndaj me ju vetëm një video mbrëm që shikova ka rrjetet sociale, ashtu siç dalin, që thash ka shumë video që po shpërndahen nga Islami edhe ka shumë të interesuar për Islamin. Më besoni, aq shumë është rritur interesimi për Islamin, saqë më kontaktojnë shumë. Çdo rrjet sociale pothuajse më kontaktojnë, bëjnë pyetje të ndryshme, si Islami kështu, përse kështu, apo me që jemi aktualisht në Ramazan, çfarë prish agjërimin, a mund ta agjëroj unë, ka edhe të krishterë, ka edhe jehudi, ka edhe të besimeve tjera, të cilët shfaqin interes për të agjëruar. Thotë, a mund ta agjëroj edhe unë një ditë, se i duket i bën përshtypje, se muslimanët si agjërojnë, thotë, si ka mundësi që rrinë gjithë ato orë pa hangër dhe pa pi, thotë, edhe përsëri janë të lumtur, edhe gjejnë lumturin këtu. Në videon që po shikoja unë, i bën një pyetje një personi që kishte pranuar Islamin. Edhe i thonë cili është mesazhi yt për jo muslimanët, për ata që nuk janë muslimanë, non-muslims, i përmend ai në gjuhën angleze, edhe ky i thotë çfarë them, tha, mesazhi tha për Islamin, them drejt tha, për mua, tha, kur e pranova Islamin, mesazhi i parë ishte, tha, se për mendimin tim, tha, Islami nuk është një religion, nuk është vetëm fe, tha. Në bëri përshtypje, thash, si ka mundësi po e përshkruan të tillë, nuk është ta fe. Për mua, tha, nuk është fe. Për mua Islami është një sistem jetese, tha. Çdo lloj aspektit që ofron, çdo lloj mënyre se si jetohet Islami, kjo na ndikon, thonë, aq shumë për ne. Ndaj është mesazh, tha, për jo muslimanët, tha, që ta dinë që Islami nuk është një fe, nuk është që vetëm po ndryshoj fe, nuk është që bën shumë dallim nga fetë e tjera. Prandaj edhe është më viralja. Feja Islame është më viralja, sepse bën shumë dallim nga fetë e tjera. Fetë e tjera nuk kanë as shumë urdhëresa apo ndalesa. Islami ka shumë. Shtuara sa duhesh. Edhe kjo i bëri përshtypje, tha, është një sistem jetese, përmes të cilit, tha, e shoh, thot, si zgjidhje për gjitha problemet, tha. Për problemin e korrupsionit, për problemin e padrejtësisë, për problemin e pakënaqësisë, për problemin e palumturisë, se nuk mund të gjejmë lumturi sot. Njerëzit po mundohen të bëhen të mjaftueshëm me vetveten, mundohen të jetojnë jetë private sepse po i mërzit jeta me njerëzit tjerë. Përse po i mërzit jeta me njerëzit tjerë? Sepse i lëndojnë. Sot njerëzit po lëndojnë. Edhe nuk gjen paqe. Për gjetur paqe brenda vetes tij, do të jetë raportin me Zotin. E kush është ai që i jep lumturinë? Hualladhi adhaka wa abqa. Në Kur'an Zoti po thotë, Zoti është ai që të bën me qeshë dhe me qaj. Zoti ta jep edhe lumturinë, që të qeshurën, edhe qajtën. Nëse ne i rregullojmë raportin mirë me Zotin, qoftë musliman, qoftë jo musliman, nëse ka raportin e mirë me Zotin, ai ose do jetë njëri i lumtur, që Zoti do jep lumturi, se nga i rrjedh lumturia. Pronari i lumturisë ai është. Pronari i bamirësisë ai është. Ai na nxit neve që të bëhemi të mirë. Ai na nxit neve që të bëhemi të lumtur. Ai na nxit neve me diçka të caktuar, ta sjell lumturinë nga nuk e prisim ne. Apo na bën që të jemi të dashur. Një nga citimet e bukura që po lexoja kohët e fundit, ishte citimi që thotë vallë si dashuron ai që krijoi dashurinë. Sa është i dashur Zoti për robën. Si dashuron ai që krijoi lumturinë. Do të thonë një përshkrim i bukur i Zotit që tregon që ai që e fal lumturinë, ai është patjetër që është më i lumturi. Kuptimin më shumë ti na jep lumturinë, edhe tek ai gjën paqen, tek ai gjejmë rahatin, edhe nga aty nis gjithçka. Prandaj ti rregullojmë raportet edhe me njerëzit, por edhe me Zotin, se në moment që rregullojmë raportin me Zotin, raportet më mira, do i kemi raportet edhe me njerëzit, edhe nuk do kemi nevojë që në rrjetet sociale të shfaqemi sigurisht të lumtur. Do
do rrjedh lumturia jonë nga buzëqeshja jonë. Se disa persona i shef vetëm nga buzëqeshja, thotë, filane knaqet, thotë. Kënaqa me muhabet. Pse muhabeti i ëmbël që bëri me të apo me dikë tjetër. Ndaj edhe unë për të mos zgjatur shumë tema, ishte kënaqësi shumë e madhe që sot u kënaqem me muhabet. Besoj që edhe shikuesit janë të kënaqur me atë që do ofrojmë, edhe me atë që po na ofron Ramazani, me atë që po na ofrojnë njerëzit e dijshëm, me atë që po na ofrojnë mesazhet e bukura islame, edhe me atë që promovojmë në rrjetet sociale, të mundohemi pra që të promovojmë çdo të mirën dhe të largojmë nga e keqja. Ne të falenderojmë shumë për të fjalë të bukura dhe për të citime të bukura që mendoj që edhe shikuesit atje, edhe pse natyra vetë shqiptarit e bën pak që të kemi ato ngricat e veta nërmjet fiseve, nërmjet të afërmve, dhe shpresojmë që nga kjo bisedë së bashku që kemi bërë të reflektojmë të gjithë që të kemi një afërmitet më të mirë dhe të jemi më të ndjeshëm me të afërmit tanë. Ne të falenderojmë shumë për këtë bisedë që kishim së bashku, edhe njëherë ishte kënaqësi plotësisht e imja. Asi, gjithashtu. Falenderojmë atje edhe shikuesit e ekranit të televizionit të UTA që këto qaste qëndruat besnik dhe ndoqet deri në këto qaste të fundit të këtë emision së bashku, ku i ftuar ishte magjistri i shkencave islame Nadir Efendi Bajraktarja, i cili ndau me neve këtë temë jashtëzakonisht bukur që përçoi edhe mesazhe për te ekranit. Ne ju falenderojmë shumë. Shpresoj që të keni pasur të lehtë këtë agjerim ditën e sotme dhe shpresojmë që Allahu t'ju ketë pranuar. Deri tek takimi i nesër, natën e mirë dhe miru takofsh.